Jemi pra bashk në studio tashmë, në studio në emisionit për ditën barë. Jura, si shë jam ullur në këtë këndin tjetër të studio sonë, sepse jam me mësafiren që kemi në kuatët programit për ditën e sotme, Loreta Muslimi, më gjithë si mirëse erdhe. Mirëse e gjitha, falim dirit që puna e mundë sani me shprej talentin tonë. Faleminderit ju, që jeni kaq shumë të talentuar dhe që e doni kaq shumë artin, muzikën, cilën do nga artet që faktikisht vin për të prezantuar në kuadër të këtij programi. Loreta, ti je nxënëse në klasën e 9 apo jo? Jeton në Mitrovic. Në cilën shkollë? Anton Zako Qajupi. Perfekt. Si po të shkon shkolla sepse jemi nga fundi? Shkolla mirë. Mësimet mirë? Keni testi tani apo? Po, kemi testin. Shpresoj të jeni përgati. Po, jemi përgati. Në rregull, mirë, po keni edhe mbrëmjen. Po, mbrëmjen. Domethënë janë goxha dy përgjithësi shumë të mëdha dhe mos për vajzat. Mirë, përgjithësi nuk do të flasim për këtë. Do të lëm radhën asaj për cilën të kemi bërë pjesë të emisionit sot. Ti këndon një herë dhe interpreton në gitarë. Kur ke filluar të merresh me muzikë, të këndosh dhe kur ke filluar të ushtrosh në gitarë? Me muzikë merrem qysh kur kom qenë tip shumë e vogël, se jam rrit në familje ku ka pasur tonkon muzikë. Jemi të më thonë familjarisht, kështu e kemi trashe gënë ma shumë prej babit. Me gitarë nuk ka shumë ko që ja kom fillu. Nuk jam në ai shkollë të muzikës, po e kom su kështu vetë në YouTube edhe pak më kanë dimu vlo, babi. Okej, po më bënë që di, sepse vajzat kryesisht kanë si instrument pianon, kanë violinën, janë instrumentës tjera të cilat, thonë kushtimisht janë më femërore. Në gitarë e shuaj pak vajzat, ty pëse nga s'ma i këj instrument? Si di, në ashtë apri e vogël, e kem posë në shpe dhe gjithë kom posë qef, tani tash pëse mos me mësua, edhe në tash të nga mundësit po i kena për mes internetit. Pa tjetër që po. E dashë mund do të lëtë nga interpretosh një këngë, cila do t'jitha jo? Kom interpretu këngë në albanskë në diraj nëse po apo. Në regull, hajë zati gjojë bashkë. Nëse ti më do pa asë një kusht, nëse nuk më do si një qëllim, nëse ti më do veç për atë që jam, vetëm më dhuro pa hezitim. Se nëse thua po ndo jetoj vetëm për ty, nëse thua po në gjdo që liz do jemi dy. Nëse ti vërtet mua më do, ne të dy do jemi një zemër. Nëse ti vërtet mua më do, me frymën tënde do jetoj. Nëse ti vërtet mua më do, ne të dy do endi në përjetësi. Nëse ti më thua po, unë për ty do eksistoj. Eksistoj veç për ty. Jemi bashk, pra, me pjesën e dytë të emisionit ton, me Loretën jam në studio. Loreta do të na interpretoj një tjetër këngë nga një DJ shumë i njohur, i cili para pak kohësh, faktikisht së më saktë javësh, humbi jetën, bëhet fjalë për Avicin apo jo. Një hit i ti i cili na ka shoqëruar vërtet kudo. Loreta? Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell you where the journey will end, but I know where it starts. You tell me I'm too young to understand. You say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and
didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. Rita Nagnasje, të përgëzoj shumë për të gjitha këto momente të këndshme që kanë sjellë kuadër të emisioni, për gjithë vullnet të madh që ke për muzikën. Po mirë, ti edhe nxënës në shkollë, je edhe një herë të merresh edhe muzikë. Në një kurs kanto shkon? Jo, nuk kam filluar hala. Në shkollën e mesme kam vazhduar shkollën e muzikës. Edhe mendoj me studiu edhe në fakultet. Për muzikë. Në një degë të caktuar? Solo këndim. Solo këndim. Do t'jetë, do të bësh një solo artiste. Apo jo. Si çdo këngëtar, aq më tepër kur fillon kështu në moshë të re si puna jote për të qenë pjesë dhe e ka pasion muzikën, ka një idhull? Keti ndonjë idhull tonë, qoftë shqiptar ose ndërkombëtar? Kam fakt shumë. Nështë ta prej djave, i shkon Stevie Wonder, ndë gjaj shumë kont, prej që ka Adile dhe Sia. Pëlqenj shumë. Këngëtare, vërtet, përmirë shqiptare, ke ndonjë që ke qef? Alban Skenderaj, El Limoni. Ok, e sëra karakteristik të bukur vajza? Ngojt. I t'i gjënë të gjitha, nuk e shë ke ndonjë... I pëlqenj të gjitha, do me thanë. Kjo i bje, për e lëmë kështu. Jemi bashkë prapë në minutat e fundit e emisionit tonë sa i përket ditës së sotme, mirë po të të mbyllim emisionin me diçka të bukur, me një hit të... I fundit është, Loreta, apo jo? Është kënga e Florit edhe e Dhurata Dorës, kënga e Trëndafil, cila do bi interpretuar nga Loreta. Pse po më donë ti sot, më është ta që po më shemë me lotë, të më kishë doshtë atë, kur gjithë qka ka pos flirë, qdo ditë veqonë, të kom doshtë ma shumë. Gjithë jetë më the, lullja ime ti je, asë një trënda filë, asë një trënda filë s'ma dhe, asë një trënda filë, asë një trënda filë s'ma dhe. Gjithë jetëm, pikën zamër ka me të metë. Gjithë jetëm, asë një trënda filë s'ma dhe. Ai, nuk kom me ja falë, nuk kom me ja falë, dhe pse dua. Ai, nuk kom me ja falë, nuk kom me ja falë, dhe pse dua. Asë një trënda filë, asë një trënda filë s'ma dhe. Asë një trënda filë, asë një trënda filë s'ma dhe. Gjithë jetëm, pikën zamër ka me të mejtë. Gjithë jetëm, asë një trënda filë s'ma dhe. Lorita, faleminderit zemër shumë. Na kënaqe me këtë zërin tonë ka ishte ëmbël në të dyja pjesë të programit tonë, në këtë mëngjes, në të urojë vërtet shumë suksese në të ardhmen tënde, në këtë rrugë të muzikës që ti veç se ke vendosur të vazhdosh, edhe shpresoj që takohemi bashkë me sukseset të tjera tuat. Faleminderit shumë. Edhe juve faleminderit shumë që po na mundsoni mu shfaq tamam kështu. Live, gjithçka është, gjithçka është live. Qëse ke dëshirë për fund, më thotë regjia se kaq, po kanë qejf dëgjojnë edhe një këngë aty. Do t'a lë përfundimin e këtij emisioni në zërin kaq të bukur melodioz të Loretës. Bashkohemi ditëve tjera, mirë po ju vazhdojnë shëshuron me radio televizion 21, mos harroni. E kum dru edhe numër në telefonit, edhe shokët e mi për ty e kum lonë anash. Kum bo gjithë qka për ty, kum datë për vete se së m'ka interesu as njona. Të kom besu, e ta kum dhonë liri, ti e ke.
ka shfrytzu, pe që ka shfrytzu më të e ti që ti tash, i tuk qërve që shme këtë gumë për mas. Sa dhe që t'ka dosh të këtë gjalli, ka bimë t'ju së t'i fali. Që që këmë sanë me tonë, së s'po dhja s'kam janis. Në famë si ti që ja hu pleron bukuris. Ta fala botën e ty s't'mja aftaj, amë për qa e unë ju s'mi t'faj saj. Pasha jetën, me ty t'on ku unë më koni sinqerte. Po pasha jetën, nuk umë dit me t'rajt, nuk umë thonë vërtetën. Po pasha jetën, shpesh ty t'ku më dash me shumë se vetën. Po pasha jetën, kur më kom me ty, për mu s'ka egzitu tjetër. Je kon gjithë qka për mu, e ta shjevish një shkur gjo ma shumë. Je kon gjithë qka për mu, e ta shjevish një shkur gjo ma shumë.